Do të flasim sërish mbi atë që prodhoi ditën e djeshme seanca e veçantë kërkuar nga Antonio Guterres për sa i përket Kosovës. Kemi ndjekur deklaratën e presidentit Aleksandar Vučić, por gjithashtu edhe presidentën Vjosa Osmani, e cila ditën e djeshme ishte paraqitur në këtë seancë të jashtëzakonshme së bashku me disa prej viktimave të luftës në Kosovë. Do të kemi një bashkëbisedim me zotin Xhbedin Spahiu për të kuptuar diçka më shumë. Zoti Spahiu, përshëndes, faleminderit shumë për kohën. Kam një problem me audion, me zotin Spahiu, nuk e di, nuk e dëgjoj në studio në këto momente. Po, po, tani ju dëgjoj. E mirë. Në gjykimin tënd, cilat ishin momentet më kulminante të seancës së ditës së djeshme në OKB? Çfarë prodhoi, le të themi, kjo seancë? Po, ne jemi të prirur gjithmonë që të themi se ne fituam betejën, ne ishim më të mirë e tjerë, por në fakt nuk është gjithmonë ashtu. Ishte, domthonë, paraqitja me viktimat të dhunës seksuale, ishte, domthonë, një goditje, por sikur të ishte tema e dhunës gjatë luftës e tjerë, edhe e jo një gjë që ka ndodhur 25 vite më parë. Megjithatë, mendoj që goditjen më të madhe Kosova e psoi edhe nga presidenti Vučić, edhe nga ambasadori rus në momentin kur tha që vetë qeveria e Kosovës e sheh shtetin e Kosovës si të përkohshëm, duke referuar deklaratës e ministrit Liburnaliu, i cili pa deklaruar këtë për 28 nëntor të vitit të kaluar. Pra, kjo është një gjë tepër e madhe, një goditje të cilën Kosova po e merr për herë të dytë në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, dhe është momenti fundit që kryeministri Kurti ta shkarkoi atë ministrët që të mos të marrë në vazhdimësi goditje të tilla. Kjo se